Ledri Vula, dashurit që shënjuan jetën e reperit më të dëshiruar të showbizit shqiptar. Pamje, zë, stil, Ledri Vula nuk është thjesht një reper. Ai është një fenomen i showbizit, i adhuruar nga mira femra dhe gjithmonë në qendër të vëmendjes. Jeta e tij sentimentale ka qenë një histori e hapur, plot pasion, ndarje dhe mister. Sot do të zbulojmë partneret që shënjuan jetën e Ledri Vulës dhe çfarë ndodhi realisht me secilën histori dashurie. Dafina Zeqiri, dashuria që mbeti legjend. Ledri Vula dhe Dafina Zeqiri, një lidhje e shkurtër në kohë, por e gjatë në kujtesën e fansave. U nda në vitin 2012, por emrat e tyre vazhduan të përmendeshin bashkë për vite me radhë. Në vitin 2014, një ribashkim muzikor ringjalli shpresat për një rikthim sentimental, por kjo ishte vetëm art. Rrugët e tyre personale u ndan pa shurmë, duke lënë pas një histori që edhe sot përmendet si një nga romancat më ikonike të showbizit shqiptar. Sara Hoxha, gruaja që i ndryshoi jetën Ledri Vulës. Mes shumë përfoljeve, një emër që ndroi më gjatë se gjithë të tjerët. Sara Hoxha, që nga viti 2017, Sara dhe Ledri u kthyen në një nga çiftet më të komentuar të showbizit. Dashuria e tyre u kurorëzua me lindjen e vajzës Poem Blu. Por në vitin 2023, pas vitesh së bashku, çifti vendosi të mbyllë këtë kapitull. Një ndarje e qetë, por një histori që do të mbetet gjithmonë pjesë e jetës së Ledrit. Rina Zaiti, romanca e heshtur. Pas ndarjes nga Sara, kamrat nuk u larguan nga Ledri. Pushimet në jug të Shqipërisë, momente të kapura nga paparacët dhe një emër i ri, Rina Zaiti. As një deklarat, as një konfirmim, një histori që nisi në heshtje dhe përfundoi po aq qetë. Gjensila Myrtezaj, dashuri apo kimi skenike. Së fundmi një tjetër emër ka pushtuar titujt online. Gjensila Myrtezaj. Bashkëpunime muzikore, afrimitete, shikime që nuk kalojnë pa u vënë re. Në skenë, pasion, jashtë saj, mister. Fansat janë të bindur se mes tyre ka lindur diçka më shumë se një marrëdhënie profesionale. Por deri tani, gjithçka mbetet një pikpyetje. Jeta sentimentale e Ledri Vulës mbetet një serial i hapur, me histori që mbyllen e të tjera që sapo fillojnë. Apo jeton Ledri një romancë të re? Apo gjithçka është thjesht magjia e artit? Mbetet për të zbuluar.